Përshëndetje shikues të nderuar të emisionit Provita. Edhe ky emision po realizohet në teren, më saktë në hapësirat e klinikës universitare të endokrinologjisë, ku vizituam dhe takuam doktor Irfan Ahmetin, specialist endokrinolog, me cilin do të flasim për diabetin dhe gratë, duke u bazuar edhe në moton e organizatës botërore të shëndetësisë dhe moton e organizatave tona këtu, të cilat do të thënë trajtojnë ose merren me temën e diabetit, por me theks të veçan do të flasim ose minutat më të gjata do ja kushtojmë grave 7 zëne me diabet, nga se është një temë për cilën rrah herë mund të flasim në media ose sikur disi e anashkalojmë këtë temë, është një temë për cilën mendoj se i avlen të qëndroni me ne shikues të ndëruar dhe të dëgjoni gjithçka që ka të bëjë me diabetin dhe gratë, me theks të veçan edhe një herë do e them gratë 7 zëne. Pra, të falemndroj doktor Irfan që pranove edhe ndave kohë këtu në gjatë orarit të punës së juaj për të pranuar ekipin e Provitës dhe për të na dhënë gjitha këto informacione për të cilat besoj se do keni përgjigje. Më vjen mirë që jam mysafiri juaj i emisionit Provitës, se sa herë që vinë në emisionin tuaj, zakonisht në studio, ndihem mirë dhe mundohemi që me informata më të reja ti informojmë shikues tanë rreth diabetit dhe risive në lëmin e diabetologjisë. Diabeti, nëse nuk gaboj, shpeshherë thonë mjekët se është edhe një vrasës i heshtur. Pse, doktor, para se të ndalemi në aktivitetet, në gjendjen momentale me këtë problem shëndetësor? Ashtu. Pikërisht për arsye të mos diagnostikimit me kohë të diabetit, sidomos të diabetit të tipit 2, i cili në fillim të paraqitjes së tij nuk i shpreh simptomat dhe shenjat tipike, të cilët pra janë karakteristike diabetit, siç janë pjerja ekstensive më të madhe të ujit, urinimi i shpeshtë, ndrënia ekstensive më të madhe të ushqimit, infeksionet e shpeshta kështu me radhë, thotë këto simptome dhe shenje nuk janë të shprehura. Prandaj quhet edhe vrasës si heshtur, po. Vrasës si heshtur, por arsye se dëmtimet në enët e gjakut, pra bëhen si në enë të mëdha edhe ashtu edhe në enë të vogla të gjakut, ndërsa pacienti nuk e din se ka diabet, e gjithë kjo pra çon në komplikacione të tipit të smundjeve të zemrës, të smundjeve të në tru, smundjeve të arterieve periferike, dëmtimeve të veshkve, syve dhe nervave. Gjithë kjo pastaj çon me invaliditet dhe po ashtu është dëshmuar, fatkeqësisht njerëzit me diabet kanë një jetë më të shkurtër, diku 7 deri 10 vjet, më pak se sa njerëzit që nuk vuajnë nga diabeti. A çdo vit keni motën e caktuar? Pse si vje, doktor, Organizata Botërore Shëndetësisë vendosi që ditën ndërkombëtare të diabetit, gjithsesi edhe muajin nëntor, kur edhe gjatë gjithë këtij muaji realizojnë një sër aktivitetesh, si tani ashtu edhe në vendet e tjera, vendoset për këtë motë? Ashtu, do të them, a ka ndonjë arsye të saktë? Një historik të shkurtër, do të them, kjo ditë ndërkombëtare e diabetit 14 nëntori manifestohet që nga vitin 1991 e këtej, në thot 14 nëntori për ndërë të zbuluhe si të shpikësit të insulinës Frederick Banting, i cili pra është i lindur në këtë ditë, dhe qëllimi ka qenë që me një moto, e cila vazhdimisht në thot ndryshohet për çdo vit, të ngritet vetdia e njerëzve mbarë, në thot, sa i përket problematikës së diabetit, si dhe të meren masa parandaluse rreth parandalimit të diabetit, gjithsesi komplikacioneve të ndryshme. Këtë vit moto ishte paksa ashtu interesante për arsye se ne mjekët profesionistët zakonisht themi se diabeti nuk njeh as gjini, as racë, as mosh, nuk bën dallim, domethënë po ashtu edhe prevalenca për afërsisht është e njëjtë apo e barabartë. Mirë, por qëllimi ishte tjetër për arsye se gruaja thotë që ka diabet nga një ranë, do me thanë, në, sidomos në vendet që kanë të pashvilluara, po ashtu. Ose në zhvillim, po, në tranzicion. Në zhvillim, do të
kalon në për disa faza të saja të jetës, për shembull një karakteristikë veçantë është diabeti tek gratë që paraqitet në moshën reproduktive ka implikacion si gjatë planifikimit të shtazanisë, po ashtu edhe rrezikut për paraqitjen e aborteve të ndryshme, gjithsesi të deformiteteve të cilat mund të paraqiten tek fëmijët në qoftë se nuk është kontrolluar mirë gruaja me diabet. Po ajo çka po ashtu mund themi se sidomos në vendet e pazhvilluara dhe në zhvillim, gruaja si grua gjithsesi se është edhe një person i cili është shtylla e familjes, apo në qoftë se ajo e ka diabetin dhe nuk është mirë e menaxhuar do thotë diabeti i saj, shumë vështirë do të mundet ta bëj organizimin e punëve në shtëpi, sidomos rreth fëmijëve e kështu me radhë. Aq më tepër ndonjëherë kërkohet nga gruaja, sidomos në qoftë se në familje ka ndonjë fëmijë me diabet ose bashkëshorti me diabet, kërkohet që ajo zakonisht të angazhohet shumë më tepër në këtë drejtim. Prandaj edhe motoja e këtij viti do të thotë ishte gruaja dhe diabeti, e drejta jonë për armëri të shëndosh. Ktu e drejta ku futet? Statistika. E drejta ku futet ku? Si e shpjegoni? Gruaja. A do të thotë kjo se nuk kemi ndonjë të drejtë gjatë trajtimit apo? Absolutisht gjitha drejtat e gruaja ka gjitha drejtat, po aq më tepër i ka edhe më tepër të drejtat e saj që të sidomos në atë fazën e planifikimit familjes, do të thotë në që se gruaja është me diabet për para, dhe të të kërkohet një menagjim strikt i sheqerit në gjak para se të ngele shtazanë, se është pra bëhet planifikim për shtazani. Po gjithashtu me vitet e fundit në tot është intervenu në të ashtu quajturin skrinim për diabet gjatë shtazani, si cili paraqitet pra në shtazani, të gjdo grua që është shtazan është e obliguashme të bëtë që skrinimi për zbulimin e hershëm të diabetit të shtazanis. Kështu që sa i përket trajtimit, po ashtu të tot është trajtimi bashkohor, nuk kemi ndarje të gjinis apo të moshës, por të protokoleve me cilët bëhet tretim i diabet. Kemi raste kur nuk din një femër, cilja është atë zone se është e prekur nga diabeti, dhe si veprohet, çfarë duhet bëjnë këtë rast nëse eventualisht diagnostikohet? Ashtu, do të këtu do t'i marim parasysh disa faktor të rezikut, në qofë se në tek gruaja cila para prakisht ka ndodhur ndonjë abort për para ose dy apo tre abortet të tila, ndërsa nuk është zbuluar shkaktari, atëherë pa tjetër sulueshme është të bëjnë ekzaminimet se përket gjendjes a ka gruaja qërgullime të sheqerit në gjartë të tipit të qërgullimeve të tolerancës, apo mos valë bëhet fjallë për diabet të pa diagnostikuar. Në qofë se gruaja që ka diabet të zamë nuk e ka mirë të reguluar diabetin, po ashtu i këshilohet që të mos bëj planifikim të shtazanisë, derisa të mos ulet niveli i sheqerit në gjak, gjithsesi derisa të mos jetë diabeti mirë i menaxhuar, gjithë kjo për shkak të zvoglimit të riskut të aborteve, gjithsesi të malformacioneve të cilat mund të paraqiten gjatë shtazanisë tek fëmijë. Ndërsa tek grupet, do të them, të cilët nuk kanë ndonjë rrezik direkt atë çka e përmenda, ndërsa në familje ka ndonjë antar që i përkë që ka diabet, do të thënë diabetin e tipit 2, atë po ashtu do të thotë ato grupe preferohet që të bëhet një skrinim më i hershëm në krahasim me grupet e grave të cilët janë shtatzana, të cilët zakonisht skrinimi për diabetin gestacional po e dikun
nga java 24 deri në 28. Ju lutem doktor, mbas se thamë edhe në fillim të emisionit se do të flasim për diabetin kësaj radhe, por në një këndvështrim tjetër, ose do ja kushtojmë këtë emision më tepër grave dhe diabetit ose gratë të cilat janë të prekura me diabet. A do të thotë kjo se nëse eventualisht një femër e cila është e prekur me diabet ose lëngon nga diabeti tipit të dytë, nuk duhet të ngelë shtatë zënë, apo duhet para se gjithash mirë të menaxhohet? Menaxhohet dhe pastaj nuk ka ndonjë problem, apo të sqaroj mirë dhe sakt këtë dilemë, mos t'i trembim femrat të cilat janë ndoshta të prekura me diabet se ja do kenë probleme apo jo. Flasim dhe me thamë për moshën reproduktive të gruas, dhe normalisht se me kalimin e moshës riziku për paraqitjen e diabetit në shtatzani është më i madh. Sa më herët ta zam se bëhet planifikimi i familjes, aq është më mirë. Atë që dua të tregoj është se 2 nga 5 gratë i takojnë moshës reproduktive, ndërsa kanë diabet, dhe thanë është një numër jashtëzakonisht relevant. Pikërisht për këtë është jashtëzakonisht me rëndësi të bëhet menaxhimi i mirë i diabetit, do të thotë planifikimi i shtatzanisë në kupton kontroll të mirë të sheqerit në gjak, minimum 6 muaj para se të bëhet planifikimi i familjes. Çfarë në kupton kjo? Në kupton të ashtu quajtur në mesatare të sheqerit, gjithsesi hemoglobinën anicë më pak se 7%, po ashtu edhe të parametrave të tjerë të kontrolit të metabolizmit, të të shtypje e gjakut normale dhe të yndyrnave. Me këto masa para prake, dhe të me një planifikim adekuat, zvoglohet pra numri i aborteve cilët janë tipar, ashtu si që përmendëm, i diabetit, sidomos të gratë që kanë diabet të tipit 1 për para se të ngeni shtazane, po edhe të gratë që kanë diabet të tipit 2. Antaj edhe një po potencoj se planifikimi i mirë fill para koncepcionit është i obligueshëm me qëllim të shmangjes komplikimeve të mbushme si për fëmijën, ashtu edhe për gruan shtazane. Në gjatë shtatzanis, doktor, është problem apo jo marja insulinit, apo edhe ajo duhet të bëhet, do me thënë, në mënyrë ose nga ana e personave kompetent? Nga se dini se më veç personat që marrin insulin, do me thënë, më veç janë të edukuar dhe ata mund të bëjnë vetë, po qka me gratë shtatzane, doktor? Si do e kishit të sqaruar ose cilat janë ato rekomandimet të mjekut? Ashtë, do me thënë, do t'i ndajmë në tre kategori trajtimin e diabetit dhe gruas gjithësisht shtatzanis. Kategoria e parë është gratë të cilët kanë diabet nga më herët, do me thënë diabetin e tipit 1, do të veç më trajtohen me insulin, dhe pastaj do me thënë, kur ngjeni shtatzane, vazhdohet me trajtimin me insulin, me kusht që kontrolimet janë më të shpeshta dhe kërkohet një kontrol strikt, më rigoros të sheqerit në gjak. Do me thënë, zakonisht gratë e tila shtatzana janë më ambicioze sa i përket përmbajtjes disiplinës, përkushtimit për menaxhim më të mirë, vetë kontrol më të mirë të sheqerit në gjak, dhe në bashkëpunim me mjekun endokrinolog, diabetolog, i cili e menaxhon diabetin të gruaja shtatzane, bëhet pra korrigjimi i terapisë sipas vlerave të sheqerit në gjak, dhe zakonisht nuk ka ndonjë problem gjatë gjithë shtatzanis. Dhe vazhdojmë me grupin e dytë grave ose femrave? Do thotë tek grupi i dytë do të i përkasin gratë cilët kanë veç më përpara të diagnostikuar diabetin e tipit të dytë, të cilët zakonisht pra trajtohen me barna tabletar, si që janë të tipit metforminës dhe thanat matreja të regojnë se këto lojët barnëve, dhe të metformina
Nuk ka efekt direkt në sa i përket zhvillimit gjithsesi shërbimeve të rrezikut për malformacione tek fëmia. Megjithatë nuk është do të thotë i nivelit A apo të klasit të parë si që e klasifikojnë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, andaj mjeku endokrinologjist diabetolog do të vendose sipas karakteristikave, a do të vazhdojë me metformin apo zakonisht gratë të tilla do të thotë i trajtojmë me insulin sikurse gratë e diabetit të tipit 1. Dhe grupi i tretë, cilën do të thotë më shumë jemi të fokusuar, është diabeti i cili paraqitet në shtatzani, do të thotë diabeti gestacional, i cili ashtu siç thamë bëhet skrinimi me glukozë 75 gram, që diku nga java 24 deri 28, dhe në çështë se diagnostikohet do të thotë diabeti i shtatzanisë, zakonisht në disa raste fillohet me ndërhyrje të masave higjeno-dietetike, por në shumicën e rasteve do thotë merret insulin, gjatë trajtohet me insulin gjatë shtatzanisë dhe pas lindjes zakonisht tek këto gra do thotë nuk ka nevojë për trajtim të matëtieshëm. Et është 1% e tyre pas një kohë përsëri kalojnë në diabet të tipit 2, andaj këshillohet që pas disa muajve përsëri të bëhet test. Cili sipas endokrinologëve, doktor, do të kishte qenë tipi më i rrezikshëm për një femër? Tipi më i rrezikshëm tash gjitha tipet në qoftë se nuk janë të menaxhuara i bëjnë dëmtimet e veta. Do të flasim për periudhën reproduktive, flasim gjatë, për periudhën gjatë shtatzanisë, flasim për periudhën pas. Do me thënë gjithë këto në qofë se nuk janë mirë të menaxhuar diabeti tipit 1 dhe diabeti tipit 2, do të të karakterizohen me ato komplikacionet afatgjata, kronike, si që përmendëm smundjet koronare të zemrës, smundjen cerebrovaskulare, do të pikën në tru, e cila 2-4 erë janë ma qpeshta tek njërzit me diabet. Po ashtu amputacionet, verbimi, pastaj pamjeftueshmëria e veshve e cila mbaron me dializ, po ashtu janë shumë ma të shpeshta. Me po këtu nuk kemi ndonjë dalim gjinish, si të femra, ashtu të meshkujt, me kalimin e viteve, kronicitetit, mos rregullimin e diabetit, do të paraqiten këto komplikacione. Doktor, sa për statistikë vetëm tregojmë se përmendëm fillim dikun 425 milion për momentin ka njerëz në botë që kanë diabet, ndërsa prej tyre janë dikun 200 milion i takojnë gjinisë femrore. Po. Doktor, nga jo që kam dëgjuar dhe shpesher e dëgjojmë, është se ose fakti që mësë shumë ti në habitesh kur shpesher dëgjojmë shprejhjet ose historise, interesant, nuk kam pasur diabet as njëherë, nuk kam lënguar nga sheqeri dhe posa ngella shtatzënia, ja, aty për aty u diagnostiku diabeti. Kemi ndonjë arsye ajo, pse ndodh kjo? Dhe më thënë, nuk kemi qenë asë njëherë të prekur nga diabeti dhe po sa ngelim shtatzëne, mund ndodhë që të paraqitet diabeti. Po. Ka ndonjë arsye? Shivni. Se duke i ditur arsye, ma mërmendja që pastaj mund edhe të veprohet në parandalim, apo... Apo dërsa ka të bëjmë me çështje gjenetike? Po, ka të bëjmë me fiziologjinë e gruas. Do të thotë aty gjatë shtatzanisë shumica e hormoneve do të thotë ndryshojnë aktiviteti i tyre, sidomos ato hormonet të cilët janë rregullore insulinës, po quhen hormone kontrainsulare. Po në përgjithësi, do të thonë, është një gjendje, si thënë, e jashtëzakonshme. Andaj pikërisht për këtë, do të thotë, ndodhë që të kemi qërgullin edhe qërgullim të sheqerit të gjatë, i cili për herë parë në të të paraqitit gjatë shtatzanis. A ju ka ndonë të njerë të keni kontakte me gruaj cilja, dhe me thënë,
ka dhënë shpjegime se ginekologu është ai i cili e ka ndjekë edhe përkundër faktit që është vetëm ginekolog edhe sëmundjen e diabetit, apo ndoshta tashmë është vendisuar çdo femër edhe ginekologët kanë filluar bashkëpunimin dhe sa është me rëndësi bashkëpunimi ginekolog me endokrinolog dhe pacient? Kjo është jashtëzakonisht me rëndësi për arsye se para disa viteve vetia e jon respektivisht masa gjithsisht trendet të cilët ishin përpara dhe që ishin që janë tash ndryshuar jashtëzakonisht në kuptim të një menaxhimi më adekuat sa i përket bashkëpunimit mes ginekologëve dhe endokrinodiabetologëve. Në kuptimin e asaj se përpara tazam bëhej test me 50 gramë sheqer nga ana e ginekologut dhe pastaj nëse ato mendonin se duhet të përcillet matutje gruaja shtazane, atëherë referonin tek endokrinolog. Dërsa viteve të fundit do thotë sipas rekomandimeve të organizatave ndërkombëtare që merren me diabetin, do thotë rekomandimet janë që drejt për drejt të bëhet testi me 75 gram glukosë dhe ajo është parametri kryesor për diagnostikimin e diabetit në shtazane. Dhe zakonisht ne nuk themi se pa tjetër të bëhet nga ana e endokrinologut diabetolog, për arsye se kemi një fluks të madhë, të çdo grua shtazane duhet të bëjë këtë test diku nga java 24 deri në javën 28, respektivisht për grupët e rizikut edhe më herët. Dhe paramendoni si kur qitë vinin në qendrët për diabet gjithsisht në klinikën e endokrinologjisë. Andaj, këtë test është i thjesht, mundet të bëhet nga ana çdo ginekologu am me 75 gram dhe... Për rastet më të avancuara më mërmenja që ato definitivisht jeni ju ata, endokrinologët janë ata që duhet të ndjekin bashkëpunime. Pasi të bëhet diagnostikimi, që si pasi të kemi dyshim si pas vlerave të cilat i kemi fituar, do t'i kanë fituar ginekologët, atër gjithsesi këshillohet që ato gra shtatzame të orientohen të ne për arsye të caktimit të trajtimit. Pa. Doktor, tani do doja në mënyrë më detaje, ju përmendet komplikimet, pasojat, por normal sa më tepër na i shpjegoni, na i theksoni pasojat nga mos menaxhimi mirë i diabetit, ne do shtaq më tepër edhe do të vendosim që ose duke dashur t'i parandalojmë, do t'jemi më të vetëdijshëm dhe do duhet t'i marrim më seriozisht apo jo, ose nëse vetëm në mënyrë të shkurt telegrafike i përmendmi pasoja, dhe me thënë më mërmenja që nuk do t'i kapim aqë dhe aqë sa duhet, dhe me thënë aqë mirë, dhe ndoshta këtu do e neglizhojmë situatën, apo jo, do themi i do kalon, ose diabeti nuk është ndonjë problem, sheqeri nuk është ndonjë problem, edhe ndoshta mundohemi duke i kur ushqimit, ose ëmbëlsirave, se jo vetëm ëmbëlsirat e shkaktojnë atë, janë një paletë e gjërë e ushqimeve, dhe dim se gratë shtatzane më tepër gjatë atyre muajve të shtatzanisë, disi konsumojnë, mos themi jashtë normales, për disi kanë qejf të hanë gjithë shka dhe ndoshta e neglizhojnë situatën. Po, dhe me thënë, ajo që ka shumë e rëndësi shtërët pytja mundemi ta parandalojmë në diabetin, si dhe mos diabetin e tipit 2, dhe dhënët matë fundit të regojnë se dikun 60-70% mundet të parandalohet paraqitja e diabetit të tipit 2. Kjo është jashtëzakonisht me rëndësi për arsye se në qovë se intervenojmë pak ju e cekët në ndryshimin e stilit të jetës, ne i quajmë të ashtë quajtur faktor modifikus që mundemi të ndryshojmë, në qovë se ndryshojmë mënyrën e të ushqyerit, pastaj merremi me aktivitet fizik, i regulojmë yndyrnat, i regulojmë shtypjen, i shmangemi stresit, gjithëto do me thanë janë si një mas për parandalimin e paraqitjes së diabetit. Kjo është dhe të ajo prevenimi gjithësish parandalimi primar. Sa i përket në qoftë se veç ma kemi të diagnostikuar diabetin, atër jashtëzakonisht është me rëndësi është menaxhimi i sheqerit, ato të ato parametrët që ka i cekëm, mesatarja, gjithësish hemoglobina A1C do tjetë ma pak se 7% në falim. Pastaj gjithësesi,
në kuadër të rregullimit të metabolizmit kërkohet që të kemi një rregullim të shtypjes së qakut, do thotë në 140 me 90 mm të zhivës, si dhe të yndyrnave për arsye se këto tre shkaktar diabeti, gjithsisht sheqeri jo i rregulluar, hipertensioni dhe yndyrnat e larta në gjak e shumë fishojnë rrezikun për paraqitjen e dëmtimeve të enëve të mëdha të gjakut dhe enëve të vogla të gjakut. A mund të kalon një person vetëm me diabet pa pasur edhe shtypje të lartë ose po. Ose janë që të tri këto të lidhura? Si? Jo, nuk është e thënë, do me thënë një njëri me diabet, sidomos për diabetin e tipit 2 për arsye se diabeti i tipit 2 më tepër ka lidhshmëri me rezistencën të insulinës me të ashtu quajturin sindrom metabolik, dhe dikun 60-70% e diabetikëve që kanë diabetin e tipit 2 kanë hipertension, gjithsesi kanë çrregullim të yndyrnave në gjak. Çka me nefrologët, doktor? Sa janë të kyçur këtu tek një grua 7 zëne e me diabet? Edhe me shtypje të lartë, ma merr mendja që këtu e ka vendin edhe nefrologu apo jo, ose për ndryshe specialisti për smundjet e veshkë? Apo? Po, të shtem gabim. Absolutisht, do të thot, sidomos të gratë që kanë diabet, për cilët edhe do të thot, shtypje e gjakut përveç vlerave të sheqerit, por po ashtu edhe do të thot, statusi i proteinave, gjithësisht albumineve, me qëllim që të parandalimit të komplikacioneve të mundshme, të cilat mund të jenë rrezike edhe për nënën, po ashtu edhe për fëmin, dhe këtu kryesisht të ketë një bashkëpunim me ginekologut për atë të ashtu quajturat EPH gestoza, gjithsisht preeklampsione dhe eklampsione, me nefrologun, por nëse kemi të bëjmë një çrregullim të sheqerit, gjithashtu edhe me diabetologun. Zakonisht, sa është niveli sheqerit në gjak, doktor, i cili më veç shkakton abort? Ose duhet ndërpritet shtatzania si rezultat ose si pasoj i nivelit të lartë sheqerit? Këtu, zakonisht, neve nuk preferojmë në qovë se kemi të bëjmë me një saj përket shtatzanisë, se shifë një ajo është pak çështje etike. Thot, nëse jemi në javët e hershme të shtatzanisë, zakonisht nuk preferojmë që kemi një diabet jashtëzakonisht keq të menaxhuar. Në qoftë se hemoglobina anic është më e lartë se 9-10% dhe vlerësohet, po ashtu kemi hipertension, dislipidemi, dhe vlerësohet rreziku i mundshëm i anomalive tek bebja, në bashkëpunim me ginekologun dhe këshillin etik, duhet të vendoset a do të vazhdohet me shtatzanin apo do duhet të ndërpritet. Po, në fazën më të avancuar të shtatzanis, doktor, si ndodhin të raste? A keni pasur raste kur për shembull ka pasur edhe aborte spontane ose lindje të parakohshme, të qëllimshme, do me thënë për parandalimin ose shpëtimin e jetës së gruas, a ka raste edhe të tilla kur është në pyetje jeta e femrës apo? Po, por nuk vjen nga zakonisht nuk vjen nga vetëm nga diabeti, jo. Nga diabeti. Po ndoshta nga komplikimet. Eventualisht në qoftë se gruaja ka refuzuar, në qoftë se ka qenë me diabet prej përpara dhe ka refuzuar të marrë trajtim dhe ka ardhur ndonjë komplikacion i mundshëm që mund tjetë rrezik për jetë, si që janë ketoacidoza diabetike ose koma hiperosmolare, atëherë po. Në raste tjera, zakonisht ajo që ka përmendët mund të ndodhe në tëtë lindja e parakoshme, në që se diabeti nuk ka qenë miri me në gjuar që gjithë shtatzanis, në tëtë kemi lindje të parakoshme, po ashtu foshnja gjithësit bebja mund tjetë me peshë ma të vogël, po mund të ndodhe edhe tjetë edhe ma e madhe se sa që është në do të ma shumë se 4 kg e 500 gram. Doktor, të mos jemi shumë pesimist, do me thanë, gruaja është atë zënë, nëse menagjohet mirë nga një endokrinolog, bashkëpunim me ginekolog, por në rastet veçante edhe me specialistët tjerë, do me thanë, mund të kemi edhe një fëmijë të shëndoshë dhe prisim, apo jo, zakonisht të kemi fëmijë të shëndoshë. Këtë kontekst,
Çfarë do kishit këshilluar para se të ndalim edhe në atë fazën kur për shembull gruaja shtatzonë do lind fëmijën dhe çfarë pastaj ajo duhet bëj? Apo jo, ma merr vendin se edhe këto duhet edhe këto këshilla ti dëgjojmë nga ju. Është. Do të thënë përket endokrinologut, gjithsesi diabetologut, në çështë se veçma kemi të diagnostikuar diabetin të një grua, dhe të diabetin e tipit 1, dhe diabetin e tipit 2, që disa muaj për para, se të bëhet planifikimi i shtazanis, të kemi një kontrol të mirë të sheqerit në gjak, dhe të një menagjim të mirë fill të sheqerit në gjak, dhe pas taj të bëhet planifikimi të tot i shtazanis. Dërsa sa i përket diabetin gestacional, aty detyrën gjithësisht punën më të madhe e ka ginekologu, për arsye se gratë e tila që kanë gjelë shtatzane, zakonisht nuk kanë diabet, nuk janë të diagnostikuara, dhe si rutinë gjithësisht se skrinim bëhet, dhe të atë që si e përmendëm disa herë, dhe ku një avë 24 deri në 28 testi me sheqer, me qëllim të skrinimit gjithësisht diagnostikimit të moçën të diabetit gestacional. Vetëm përmendim edhe njërë, në më thonë të 2 nga 5 gratë që kanë diabet i takojnë moshës reproduktive, andaj është jashtë zakonisht me rëndësi, dhe të me kohë të bëhet menagjimi i mirëfillt, me qëllim, ashtu si që përmendet edhe ju, ti parandalojmë komplikacionet e moçme dhe normal të linde foshnja e shëndosh. Ma mërmen një doktor, se zdo të thotë se gjdo foshnjë e lindur nga një nën që ka qene prekur nga diabeti, duhet të lëngon edhe një foshnja nga vetë diabeti, nga vetë, apo? Pa. Si shkon kjo? Do me thënë, aspekti trashëgues sa i përket tipeve të diabetit, ma i shpesht është diabeti i tipin 2, dhe thotë nga nëna, ose nga prindi deri tek pasarsi, ndërsa diabeti i tipit 1 është më pak trashëgues. Po ajo që ka është më rëndësi si diabeti tipit 1, si diabeti tipit 2, po ashtu edhe diabeti gestacional, kanë atë rëndësinë vetë për shëndetin dhe thotë fizik tek i porsa linduri, dhe thotë është shumë më rëndësi fëmija që të linde me peshë dhe gjatësi normale, si kurse fëmijët jo diabetik, për arsye se ka dëshminë se në qoftë se foshnja është e lindur më pak se 2500 gram për shembull, që ajo quhet i më i vogël se sa mosha gestacionale anglisht është small for gestational age. Gjithsesi në qoftë se është më shumë se 4 kg e gjysëm, atëherë të ato fëmi në të ardhmen gjatë jetës, ekziston një rrezik pak më i madh për paraqitjen e diabetit në krahasim me fëmijët të cilët janë të lindur në peshë dhe gjatësi. Doktor, përmendet fëmijët dhe automatikisht nuk do e lë pa jo pyetur si është gjendja me fëmijët dhe diabetin, nga se statistikat thonë se shumë po rritet numri i fëmijëve të prekur me diabet, arsyet mund të na i theksoni dhe është e vërtet apo jo dhe çfarë do kishit thënë këndrejt tim si që ndron puna këtu tek ne në Maqedoni me fëmijët me diabet, është duke u rritur edhe tek ne numri i fëmijëve? Po, faktikisht kemi një rritje të numrit të fëmijëve me diabet, flasim për diabetin e tipit 2, i cili nuk ishte karakteristik pra e paraqitjes së tij në moshët më të reja, gjithsesi në fëmijëri dhe të adolescentët. Si shkaktar numër 1 mund ta më themi se është stili sedentar i jetës, do thotë mos marrja me aktivitet fizik, ushqimi jo adekuat, fast food ushqimi, i shpejt, po. Qëndrimi pranë televizorëve, me telefona, mos marrja me sport, dhe gjithë kjo ka ndikuar që fëmijë të rritet përqindja gjithsesi numri i fëmijëve të cilët janë obes, do të thotë të cilët janë të trash, e si pasojë e kësaj do të thotë kemi edhe shtimin e fëmijëve gjithsesi të rrive të cilët paraqitet diabeti i tipit 2. Kjo jo vetëm te ne, por edhe në mbar botën, andaj
shkriu alarmi për masat parandaluse, gjithësisht me programe adekuate për të intervenimin në ndryshimin e stilit të jetës, me qëllim të parandalimit të këti fenomeni negativ. Doktor Irfan, për diabetin kemi folur shumë herë bashkë. Kësaj radhe ne vendosëm të flasim për diabetin dhe gratë, ose gratë dhe diabetin, nga se ishte dhe motoja e organizatës botërore të shëndetësisë, por këtu është edhe fundi e emisionit. Do doja dhe me thanë disa këshilla rekomandime, ose diçka që mendoni se është dashur dhe duhet të ndani me shikuesit e Provitës, nga kjo emision do të dëgjojnë, do me thanë, të gjitha ata që do në ndjekin rreth rëndësisë parandalimit, diagnostikimit me ko dhe normal trajtimit e menaxhimit të diabetit, sidomos tek gratë shtatzane. Do thënë, masa më efikase për parandalimin e diabetit është ndryshimi i stilit të jetës dhe intervenimi me kohë në ndryshimin e mënyrës së të ushqyerit, marrjen me aktivitet fizik, shmangja e pijeve të gazuara që përmbajnë sheqerin të ndryshëm, shmangja e përdorimit të tepër të rrjeteve sociale, edukimi i mirëfillt i popullatës në përgjithësi, sidomos i njerëzve të cilët kanë diabet, për arsye se sa më tepër të jenë të edukuar njerëzit që kanë diabet, aq më mirë e menaxhojnë diabetin, gjithsesi e mbajnë në kontroll dhe me këtë mënyrë do të zgjatet, gjithsesi shtohet rreziku, shtyhet rreziku për shfaqjen e komplikacioneve kronike, të cilët si të tilla paraqesin një barr jo vetëm për ato personalisht, po gjithashtu edhe për familjet, për shëndetësinë në përgjithësi dhe bashkëpunimi i mirëfillt mes mjekëve, personelit shëndetësor, diabetologut dhe pacientit. Gjithsesi është rregulla numër 1 për menaxhimin e mirëfillt të diabetit. Dhe për fund, megjithëse motoja ishte e tillë, gjithsesi do të thonë se diabeti nuk njeh, do të thotë as gjini, as mosh, dhe pikërisht për këtë do të thotë diabetin duhet ta luftojmë të gjithë së bashku. Çka doktor me ato çështje ose ato informacione, ato këshilla që kohëve të fundit po i marrim nga interneti, nga rrjetet sociale, aty kemi këshilla për dieta të ndryshme, për ilaçe të ndryshme në bazë natyrore dhe sa këto mund të jenë domethënë ndoshta pozitive, po nga njëra anë edhe negative. Me efekte negative, doktor. Si do i këshit këshiluar? Ashtë. Jo, ti zbatojmë ato informacione, ato këshila që po i ledzojmë në internet? Kështu, zakonisht me diagnostikimin e diabetit dhe me inicimin e terapis për diabet, gjithsesi se numër 1 është intervenimi në stilin e jetës, dhe tëtë në ndryshimin e të ushqyerit, dhe ne si mjek, dhe tëtë si personel, si profesionisti kemi ato dietat e të ushqyerit, cilët ne u a preferojmë pacientve që kanë diabet, ku ma thjesht të usqaroj, dhe me thanë, i edukojmë se sa përqind të ushqimit ditor përdorim karbohidrate, gjithsisht sheqerna, por jo të rafinuar, pastaj sa përqind përdorim proteina dhe sa përqind përdorim yndyrna. Krejtë në regull kur ju si endokrinolog na jepni këto këshilla, po si di sa isha e qarë, doktor, se ne i lexojmë në rrjetet sociale, do me thënë shumë këshilla, shumë plasohen shumë dietat me cilat luftohet diabeti, ose mund të luftohet, do me thënë. A mund të jenë ato ndonjëherë edhe me efekt negativ? Do me thënë, zakonisht në qovë se dikush përmend një loj diete, zakonisht ne e pyesim qëfar është e diete në fakt, qëka merë. Dhe nëse vlerësojmë se ajo nuk para që dë një rizik për shembull, për keqësimin e gjendjes së pacientit, atë e zakonisht i thëmë, ok, vazhdoni, por përmbau një këshillave tona.
sepse ndonjëherë e dini për shembull ta përmendi cimetin për shembull, ja. Dikush ka lexuar në internet se ka është i dobishëm. Dobishëm e rrëzon shiqirin e mbile bile shkojnë deri në disa pacientë shkojnë deri në ekstrem. E ka eliminu, po. E ka eliminu, precis, dhe me thënë, e dim se cimeti nuk është i damshëm. Andaj u themi, ok, vazhdojnë ju me këshillat tona, do me thënë për dietën, për me terapi, po nuk është keq edhe ta përdorni edhe atë dietë jo që ka e keni i fillu. Mirë po, shumë e rëndësi që ajo dietë mos shkaktoj katabolizëm e që të thotë, mos shkaktoj dobësim të tepruar me qëllim që të paraqitet acetoni dhe të krijoj rrezik për komplikacione akute. Do me thanë, në bashkëpunim me mjekun, me diabetologun, gjithsesi do gjindën të një mesatare se qka ato munden të përdorin plus përveç këshillave që ka. Doktor, faleminderit që ndatë ko dhe që në mucuat realizimin e këti emisioni, shpresoj se gjitha erë kur do kemi nevoj, do në planoni kështu ose do vini në studion ton. Ndërko falendrimet, shkojnë edhe në adres të juve në shikues të ndëruar, shifjëm e të në nërshme, dhe ratë herë mirë veqë.